Përshëndetje, sot do të përgatisim buk misteri me presh dhe me vezë. Për këtë recet na duen preshët të qëruar, ose më mirë bishtat e preshve të qëruar dhe të grirë imët. Na duhet një filxhani vogël miell gruri, një tas me miell misteri, tre kokra vezë, një kavanos kos, krip, piper dhe një pako fryrës. Si fillim do të hedhim një filxhan kafeje me vaj dhe do të vëm preshët që të skuqen. I hedhim dhe pak krip dhe i vëm në zjarr që të zbuten dhe të lëshojnë atë lëngun e tyre. Tani në një tas tjetër do të përgatisim pjesën tjetër të përbërjes. Duhen 3 kokra vezë. I rrajm vezët me rastin e vezëve në një enë veçantë, ndërkohë që skuqim dhe preshët. Vezët i rrahim mirë e mirë dhe këtu pastaj do të përzjejm përbërësit e tjerë. Do të hedhim kripën, do të hedhim kostin dhe do t'i përzim së bashku. Do të kemi kujdes gjithmonë me kripën kur t'hedhim, sepse mund të kalojmë edhe masën. Pa krip të gveza dhe do t'a përzim me kostin. Na duhet gati gjysëm kavanozi me kost, ose një filxhan çaj plot me kost. Për recetën tonë kemi përgatitur bishtat e preshëve, që janë dy tufa presh, mesatarisht 7 deri në 8 presh, bishtat e të cilëve i kemi grirë imët dhe i skuqim në një enë me pak vaj. Rrahim 3 kokra vezë pra me kosin, i shtojmë pak vaj, shtojmë pak krip dhe i lëmë së bashku derisa të përgatitet preshi. Në këtë recetë do të përdorim edhe miell misteri edhe miell gruri. Shtojmë një filxhan çaj me miell gruri në enën ku kemi rrahur vezët dhe kosin dhe bëjmë gati përgatitjen, ndërkohë që bëjmë edhe skuqjen e preshit. Në varësi të personave dhe në varësi të enës ku do ta pjekim bukën e misterit me presh ose ndryshe kulaçin me miell misteri dhe me presh, do të kemi dhe përbërësit. Për recetën tonë duhen këto përbërës: na duhet një tas i madh me miell misteri, gati 300 gram miell misteri. Na duhet një filxhan çaj me miell gruri, 3 kokra vezë, 200 deri në 300 ml kos, një fryrës ose baking soda ndryshe. Nëse nuk ju gjendet baking soda, mund ta zëvendësoni me një lugë çaj sot buke. I përzijmë këto në një enë veçantë, e ndërkohë bëjmë gati dhe tavën mund ta lyeni me pak vaj në fund. Ja, përzirja jonë është gati, do t'a lejmë veç, ndërkohë që ftohet edhe preshi që kemi skuqur. Ja, duket, preshi t'i ka rënë vëllimi, është zbutur dhe është skuqur mirë, do të shtojmë pak vaj ulliri, 3-4 lugë vaj ulliri, ose një filxhan kafeje, dhe do të shtojmë dhe përbërin që përgatitëm në tasin e madh, me 3 kokra vezë, 300 ml qumësht, një filxhan çaj me miell gruri dhe pak miell misteri. Pjesën tjetër të miellit të grurit dhe të misterit do ta shtojmë kur timi duke përzier. Kemi hedhur pak krip, kemi hedhur dhe vaj. Për të dhënë akoma më shumë shije, mund t'i shtoni piper të zi, mund t'i shtoni prap pak krip ose mund ta zëvendësoni dhe me djath. Hedhim miellin e misterit vazhdimisht duke përzier bashkë me preshin. Do të krijohet një përbërje jo shumë e trash, por edhe haqullët nuk duhet. Ja, në këtë mënyrë do t'i përzijmë të gjithë së bashku pak nga pak, duke na formuar atë përbërje që ne dëshirojmë për ta pjekur. Edhe pjesën e fundit të miellit të grurit ja hedhim tek përzierja. E provojmë për krip, i shtojmë edhe përbërësin tjetër. Kripën, piperin, mund t'i shtojmë pak djath të bardh, 50 deri në 100 gram djath të bardh, piperin e zi e kemi të bluar në qas dhe ja hedhim për t'i dhënë akoma shumë shije. Nëse nuk preferoni piperin, mund t'i shtoni pak majdanos në vënd si pas dëshirës, pra opcionale. Provojmë për krip, i shtojmë edhe pak krip edhe japim një të trazuar të fundit, për para se ta shtrojmë në tepsin tonë të lyrë me vaj.
Ndërkohë mos harroni që të vendosni furrën në parangrohje, sepse kjo bukë do të përgatitet, pra do të piqet në 180 gradë deri në 200 gradë. Ne këtu do t'i shtojmë edhe djathin e bardhë të shkërmoqur, jo të bërë i më të fare, por në topa pak sa më të mëdhaja. Ne preferojmë që t'i hedhim djathë e bardhë. Por mund t'a përdorni dhe vetë, si pas dëshirës mund dhe mos i shtoni shumë. Mjafton edhe për bërësit e tjerë, pra mjaftojnë të keni 3 kokra vezë, 200 ml kosë, një filxhan me miell gruri, filxhan çaj, dhe 300 g miell misri, mjaftojnë. Një pako me fryrës, ose një luk çaj sot buke, përzjen të gjitha së bashku, pasi prejshin e kemi skuqur veç, dhe shtrojmë në një tavë të lyre me vaj. Do t'a pjekim në furë të parëngrohur, me 180 gradë për rreth 40 minuta, derisa të na marrë një kore në sipërfaqe dhe ta provoni me thikë. Metoda më e mirë është që të provoni me ndimin e thikës nëse hyn apo jo, maja dhe del e thatë thika. E kemi gati kulaçin ose bukën e misrit me presh. Kjo është receta jonë, mund ta provoni dhe do t'ju dalë shumë e shijshme. Në tryezat e shqiptarëve zakonisht darkave preferohet të hahet ky lloj kulaçi ose kulaçi thjesht me kosë me vezë ose kulaçi me presh, sipas tinës. Thika duket që e pret kollaj bukën e misrit, pra e kemi gati. Do ta lëm pak që të ftohet e do ta presim me kujdes. E mira do të ishte të ftohet sepse është e përbërë me fryrës ose ndryshe edhe me sodën e bukës. Dhe ka nevoj që të kulloj, pra ta lëshoj atë lagështin që ka. Mund ta shoqëroni me pak kos ose salat. Ngjyrën e ka të mrekullueshme dhe shija është aq më e mirë se mrekullueshme. Ja dhe buka mistrit me presh, një tas me kos dhe pak bisat e preshit për ta shoqëruar. Duket sa e mirë është bërë, kjo buk do t'ju pëlqej shumë, provojeni. Mund ta shoqëroni dhe me kosë dhe me ndonjë gjë të stinës, me ndonjë sallatë apo çdo doni. Mos harroni të na ndiqni në Facebook në faqen tonë Gatuaj Shëndetshëm dhe gjithmonë na ndiqni me like dhe subscribe në kanalin tonë në YouTube Super Shëndetshëm.